100 ditë kohë për ta rivën të gjithë trupën në angazhim maksimal nga i parit e ke fundit. Një javë para 100 ditëshit të Ramës, Gledis Nano mori detyrën e drejtorit të përgjithshëm të policisë në vend të Ardi Veliut. Sot në afatin e fundit, Nano ende nuk ka një raport për gjendjen në polici, mbi të cilin do të mbështesë atë që mund të cilësohet, një fazë e re për uniformat blu. Nga 12 qarqet, krye polici i ri ka takuar vetëm vartësit e tij në Tiranë, pavarësisht se përgjatë 100 ditëve, policia ka qenë në ethe të vëzhgimit dhe rezultateve. Por si shohin ekspertët afate të tilla? Artan Rexhepi, kriminalist, liston disa ngjarje përmes të cilave, sipas tij tregohet se objektivat nuk u arritën. Nuk mendoj se policia i ka realizuar objektivat. Kemi një avion të rrëzuar që nuk po relatohet fare. Kemi ngjarjen e lezhës që për të vërtetës ka dhe pikpyetjet e veta. Largimi i Ardi Veliut për Rexhepin ishte edhe prova kryesore e mungesës së rezultateve kërkuar nga Rama. Ndryshimi nuk është ndjerë. Fakti i largimit të Ardit Veliut ose është që i mbaroi vaj kandilit si sta vetë ministri, ose është fakti që ai nuk realizoi objektivat e ngarkuara nga vetë kryeministri. Blut kanë nevojë për reformë të thellë individësh. Policia shqiptare nuk duhet bëhet fort me individ thjesht, por duhet të bëjë të fortin gjithmonë kuadrin e ligjit, të fortin me krerët e krimit. Por Rexhepi një si sukses të policisë aksionin bregdeti ynë përmes së cilit janë shembur më shumë se 100 ndërtime pa leje. Për një gjë duhet lavduru për të kontrollën e territorit në aspektin e ndërtimeve, që për mua unë nuk e gjykoj se është objekti kryesor i policisë kriminale, domethënë edhe i policisë rendit. Gjatë 100 ditëve ra në krye të detyrës efektivi i Sajmir Hoxha në Lezhë, Rexhepi ka një sugjerim për drejtorin e ri të policisë. Nuk është zgjidhja e një 50 milion lek që jep kryeministri. Ajo duhet bëhet ndërhyrje në ligj, domethënë. Ajo sugjeroi drejtorit të përgjithshëm të policisë që siguracion e jetës policisë ta marrë përsipër shteti. Fundalitet zbresi dhe 50.000 lekë nga rroga dhe ai se kupton pa më të ketë jetën sigurt dhe në rast se dëmtohet dhe humbet jetën ai të marrë një minimum i vlerë rreth 200.000 euro, pra të paktën familjarët e vet të kenë një minimum. Në përfundim të analizës që Gledis Nano do të kryej në të gjithë qarqet, pritet të ketë ndryshime. Burime thonë se pjesa më e madhe e ndryshimeve do të jenë në komisariate, por nuk përjashtohen largime edhe në departamentet e drejtorisë së përgjithshme dhe në drejtoritë e qarqeve.